kjo fundjavë ju gjen në një ditë që në fakt është ndërruar në një pikë graviteti I zhvillimit rural. Ajo që mendoj unë kur shoh këtë pasuri të jashtëzakonshme natyrore është a I kemi shfrytzuar ne sa duhet këto pasurinë shqiptarët në gjithë këto vite? Natyrisht që jo. Dhe madje jo nuk I kemi shfrytzuar, po për shumë vite I kemi keq shfrytzuar dhe atë po diskutonim çfarë me tërmetin dhe me miqtë të tjerë. Këto 7 vite e pak përpjekjesh, kanë qenë përpjekje të dy dhe tre fishta në raport me produktin, për shkak se është dashur vimësisht të prishim çfarë është bërë gabime, çfarë është bërë keq, edhe të risistemojmë, si që ndodhë me kalan e Alipashës, një aset fantastik, asnjë vënd nuk do t'ja kishte lejuar vetes që ta abandononte dhe ta linte të abuzuar dhe të keq shfrytzuar. Por ajo që sot është e qartë dhe e prekshme, është se faza embrionale e një zhvillimi të qëndrueshëm dhe e një ekonomie që do të fuqizohet vimësisht përmes pikërisht shfrytëzimit të kësaj pasurie, ka filluar të jap ato shenjat e para. Janë sot që flasim 11 shtëpi të rindërtuara, janë 6 kërkesa për projekte të reja agroturizmi dhe janë edhe 27 kërkesa të tjera në bashkinë e Tepelenës për rindërtime të tjera. Në një vend ku deri dje ta falin shtëpinë faktikisht për të mos e lënë të zhdukej fare ose ku mund blej me për një copë bukur I thon. Sot është bërë pothuajse pamundur që të blesh një shtëpi, domethënë një rënojt një shtëpi sepse të gjithë I kanë tani më sy tek e ardhmja dhe emigrant që po kthehen apo që investojnë këtu. Po. Këto investime të reja, ka pasur një projekt shumë ambicioz, e 100 fshatrave ku përfshihet edhe Nivica. A kanë gjallur mjaftueshëm interes të shqiptarëve që jetojnë jashtë kufive për të rikthyer në zona si Nivica që mund të jetë edhe vendlindja e disave dhe për të investuar? Shenjat e para janë të qarta dhe të prekshme. Unë jam I bindur që në këtë dekadë ku kemi hyrë do të jetë një zhvillim eksponencial në këtë drejtim, sepse ne kemi zhvilluar një projekt vizionar infrastrukture për të gjithë të zonë dhe faktikisht Tepelena së bashku me gjithë pjesën këtu sipër është bërë nga një xhep fallco ku nuk thehej njeri, po të gjithë iknin anash dhe ata që ishin këtu më shumë iknin se rrinin, ndërkohë që ata që vinin ishin ata që vinin për të vizituar të afërm, në një qendër graviteti të një zhvillimi që praktikisht përmes infrastrukturës bashkon të gjitha pikat brenda një perimetri që prek Gjirokastrën, Përmetin, Vlorën, Himarën dhe faktikisht me mbarimin e rrugës drejt poshtë dhe dimarës në që baro bosh aty që del nga Nivica lartë janë vetëm 40 minuta për të qenë në plazh dhe për të qenë në mal, për të qenë në diellin e nxehtë dhe për të ardhur këtu dhe për të fjetur me baranie edhe në mesgusht. Me që më folët për projektet infrastrukturore, mësova që gjithashtu do të inspektoni disa punime për segmente shumë të rëndësishme, arterie shumë të rëndësishme si rruga që lidh fshatin Salari me Nivicën apo segmenti Gucmar Kuq. Çfarë ndikimi pritet kanë këto investime në funksion të turizmit malor në këtë zonë? Ndikimi do të jetë shumë I madh. Këto shenja të para që ne I shohim qartësisht tani në atë që po vjen si rezultat i krijimit interesit tek njerëzit janë shumë domethënëse. Dhe nëse sot njerëzit kanë filluar të rindërtojnë shtëpitë e vjetra apo kanë filluar të bëjnë projekte për të bërë agroturizëm, kur ende kjo infrastrukturë nuk është krijuar, nesër do të jetë absolutisht një perspektivë shkëlqyer. Dhe për shembull në Nivicë është një investim fantastik për nga koncepti, për nga qasja krejtësisht ekologjike e një grupi investitorë suedez që duan të bëjnë në Nivicë një stacion të turizmit më elitar, pra një turizmi shumë të shtrenjtë për njerëz të
të pasur, të cilët do të vinë këtu, edhe do të konsumojnë këtu, edhe do të bëhen këtu pjesë e një komuniteti, dhe qasja jonë prej 7 vitesh e pak që jemi në qeveri ka qënë, qasja e agopunkturës, pra të mamë si agopunktura, ku duke prekur një pik dhe duke prekur një nerv, dhe duke kombinuar pikat që preken, krijon një energji të re në të gjithë organizmin. Eksakt, ju keni arritur ta ndjeni këtë lloj energjie të re. Ju jeni njerëz të terrenit, udhtoni shumë, ëh, edhe sot di që keni një agjend shumë ngjeshur. Njerëzit që takoni, çfarë mesazhesh ju japin? Cila është energjia që arrini të merrni nga këta njerëz? Unë personalisht, më lejo ta them, unë kam udhëtuar shumë duke parë këto sipërmarrjet e agroturizmit, fermer të zakonshëm, ata që e kanë nisur pothuajse nga hiçi dhe sot kanë sipërmarrje shumë të mëdha, dhe perceptimi im është që ka një energji shumë të madhe njerëzore në këtë vend. Unë bëj një dallim shumë të qartë dhe thjeshtisht të lexueshëm sa herë që prek terrenin dhe sa herë që vendos në balancë terrenin e njerëzve konkret që bëjnë punën konkrete, që nuk shpenzon kohën e tyre me lafe në për hapësira digitale dhe atyre që kryesisht ju besojnë pasqyrave të informacionit të deformuar, të dizinformimit apo kanaleve të infektuara të informimit, dhe ajo që unë ndjej qartësisht është që njerëzit e punës janë absolutisht të ndjeshëm dhe janë absolutisht në pozitën për ta kuptuar se ku po shkon kjo rrugë zhvillimi që është larg sqeni në fund të saj, dhe sa njerëzit e llafeve e kanë shumë të vështirë. Pyetja e fundit, kryeministër, në këtë natyrë të mrekullueshme që është një bekim nga Zoti, ndoshta do të ishte gjynaf që të merreshim me politikë sot, po nuk mund ta shmang këtë pyetje. Besoj e keni parë programin e Partisë Demokratike për bujqësinë, dhe një nga pikat që mua më zgjoi kuriozitetin për ta lexuar dhe për të kërkuar pak më tej ishte 100 milion euro mbështetje për bujqësinë shqiptare. Si ju duket juve ky propozimi? Po të bashkojmë bashkë buxhetin që ne japim nga arka e shtetit dhe buxhetin që ne kemi arritur të thithim fal mirë organizimit ton nga programet europiane, shkojmë pak a shumë në të njëjtën shifër. Nga ana tjetër, programi i Partisë Demokratike është faktikisht një menu për të ofruar të gjitha pjatat imagjinare për të gjitha kategoritë e njerëzve dhe për t'i bërë të ndrojnë një gjumë me gjellë pasanikër, si shtuaj tek lulkuqet mbi muren, mos gabohem. Kështu që besoj që Shqipëria reale, Shqipëria e njerëzve të punës është shumë më e madhe se sa Shqipëria virtuale dhe e njerëzve të llafeve dhe të pjatave bosh në gjumë, e prandaj është i programi që do të mbetet njësoj si ato pjatat bosh që faktikisht nuk do të shfaqen kurrë në asnjë tavolinë. Falenderoj shumë, edhe rrugë të mbarë.